Zgjedhjet pra të parakohshme për Kuvendin e Kosovës që do të bëhen në 11 qershor të vitit 2017 në këtë rast. Këtu në studio siç para lajmërova, kam kryetarin e partisë Fjala, është një parti e re që është themeluar kohë më parë, Dega në Podir, magjistrin e ekonomisë Xhavdet Malokun Njerish, kandidat për deputet për zgjedhjet e 11 qershorit për Kuvendin e Kosovës. Mirë se erdhë. Faleminderit ju që keni ndani kohë shumëshme dhe keni ardhur që të na shpalosni programin e partisë tuaj. Faleminderit fillimisht për ftesën. Gjithashtu e shfrytëzoj rastin në mënyrë publike gjithë besimtarët e besimit islam të uroj muajin e shenjtë Ramazanit, shëndet dhe harmoninë e familjeve të tyre. Programi i partisë Fjala shkurtimisht dua të përmend 5 pikat kryesore, siç është sondimi i drejtësisë së rendit dhe ligjit. Pra Fjala do të angazhohet për një shtet të drejtë ligjor barabartë për gjithë qytetarët në Republikën e Kosovës, për sundim të drejtësisë, për ruajtjen e integritetit territorial, për sigurinë dhe respektimin e lirisë të drejtave të njeriut për gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës. Fjala do të zhvillojë politika të fuqishme ligjore në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, me qëllim që lufta kundër krimit të organizuar dhe kundër korrupsionit të bëhet më e fuqishme dhe më efikase. Fjala do të mbështetë zhvillimin dhe riorganizimin e sistemit gjyqësor dhe prokurorial, si dhe zhvillimin dhe riorganizimin e sektorit të sigurisë, policisë dhe agjencisë kosovare të inteligjencës. Fjala do të zhvillojë politika bilaterale me vendet e BE-s dhe NATO-s me qëllim të specializimit, avancimit dhe trajnimit profesional të gjyqtarëve dhe prokurorëve të Kosovës. Plotësim ndryshimi i pakos së ligjeve nga fusha e drejtësisë që kanë të bëjnë me sigurinë e gjyqtarëve dhe prokurorëve, mbështetja institucionale dhe motivimi për gjyqtarët dhe prokurorët është rrugë që ndihmon në luftimin e krimit të organizuar dhe luftimin e korrupsionit. Pra ne do të punojmë për një infrastrukturë ligjore nga fusha e sigurisë me qëllim të reformimit dhe reorganizimit strukturor të policisë së Kosovës dhe agjencisë kosovare të inteligjencës. Bashkëpunimi me struktura tjera të sigurisë në Kosovë, si KFOR dhe OLEX-i, është i domosdoshëm për luftimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit. Gjithashtu rol të rëndësishëm luan edhe menaxhimi i kufijve dhe kontroll të shtuar në pikat kufitare. Rritja e numrit të kamerave që bëjnë videoingjëzime në tërë Kosovën është gjithashtu shumë i domosdoshëm dhe menjëhershëm si faktor i rëndësishëm në luftën e krimit të organizuar dhe korrupsionit. Gjithashtu mos harrojmë të përmendim faktor tjetër më rëndësishëm, i cili është mbrojtja e dëshmitarëve dhe ruajtja e burimeve të informatave nga qytetarët e Kosovës me shkallë të lartë konfidencialitetit. Atë pika e dytë, e cila vlen të theksohet, është zhvillimi i qëndrueshëm ekonomik. Fjala do zhvilloj politika të fuqishme makroekonomike strategjike me qëllim të zhvillimit ekonomik të qëndrueshëm dhe afatgjatë të vendit, që kanë për qëllim përmirësimin e standardit jetësor në radhë parë, uljen e varfërisë, rritjen e mundësive për punësim. Projektet përmes të cilave Fjala si parti planifikon të zhvillojë ekonominë janë rregullimi i tregut të punës, rregullimi i sistemit të taksave, rregullimi i sistemit financiar dhe themelimin e departamentit të kërkimit, zhvillimit dhe honimtimit. Pra Fjala synon të ulë papunësinë me një plan mjaft atraktiv, ku të gjithë të papunësuarit do të kenë mundësi të punësimit të barabartë dhe i gjithë sistemi do të shkojë sipas reformës që Fjala e zbaton. Fjala gjithashtu propozon që të bëhen reforma në sistemin e taksave që do t'ju ndihmojë prodhuesve vendor dhe investitorëve ndërkombëtar. Me rregullimin e taksave, prodhuesit vendor do të kenë shumë përparësi, por njëherët kjo inkurajon edhe investitorët ndërkombëtar të investojnë në një vend ku ata kanë lehtësime për bizneset e tyre dhe kjo ndikon në hapjen e vendeve të reja të punës. Në kuadër të zhvillimit të ekonomisë kemi edhe bujqësinë dhe njëherët me qime të bujqësia dua të shfrytëzoj rastin të shpreh keqësarët e mia për bujqit në tërë Kosovën, sidomos në rajonin e Podujevës, për dëmet e shkaktuar këtyre ditëve nga rreshtit atmosferike si që përkatësisht breshri. Për të ardhur keq është edhe mungesa e interesimit nga institucionet relevante për të ofruar atyre zgjidhje këtyre ditëve. Ndërsa unë në emër të partisë siguroj këta bujq se partia Fjala do të mbështet ata dhe do të ketë një fond të veçantë për raste emergjente siç janë këto të rreshtjeve atmosferike. Pra Fjala do të zhvilloj politika parimore kundër diskriminimit politik, do të zhvilloj politika fiskale për uljen e kostos së teknologjisë dhe mjeteve bujqësore.
Fjala do të mbështet dhe stimulon fuqishëm bujqësinë duke siguruar dhe lehtësuar që produktet bujqësore vendore përveç tregut vendor edhe në tregun rajonal të kenë çësje edhe për kraje të fuqishme. Siç e dim, fermerët nga rajoni i Llapit që merren me kultivimin e mjedrës kanë shumë vështirësi në shitjen e produkteve të tyre. Kjo është shkak që institucionet relevante nuk kanë bërë as sa duhet në zgjerimin e tregut jashtë vendit. Pra, fjala do të punoj për një ambient biznesor të qëndrueshëm duke zhvilluar politika tregtare që mbështesin tregun e hapur, konkurrencën e drejtë dhe do të forcojë marrëdhëniet bilaterale me vendet të rajonit dhe me vende tjera me qëllim që të rritet eksporti i produkteve vendore. Investitorëve kosovar nga diaspora dhe investitorëve tjerë ndërkombëtar do të ofrohet siguri e plot dhe inkurajim për investimet e tyre në Republikën e Kosovës. Bizneseve të vogla dhe të mesme do të ofrohet lehtësinë e procedurat të regjistrimit të tyre dhe politika inkurajuese për zhvillimin e biznesit. Stabilitetin e prodhimit në energjisë elektrike gjithashtu është faktor i rëndësishëm, përveç që do të përmirësojë prodhimin vendor dhe ekonominë vendore në përgjithësi, do të inkurajojë investitorët vendor dhe ndërkombëtar të huaj të investojnë në Kosovë. Dhe në këtë mënyrë do të kemi padyshim një rritje më të fuqishme ekonomike dhe përmirësim të standardit jetësor të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Fjala gjithashtu do të punojë për zhvillimin e turizmit në të Republikën e Kosovës, nga se deri më tani ky resurs natyror ka mbetur i pashfrytzuar si duhet. Pra fjala planifikon të themelojë një departament të veçantë për turizëm, ku aty do të punësohen disa të rinj dhe ku do të propozohen projekt plane interesante për të ngjallur interesimin e qytetarëve nga vende të ndryshme. Si pikë kryesore që ne kemi një program të veçantë për edukimin dhe arsimimin, ku jemi dëshmitar të rezultateve të fundit të PISA-s, ku na renditën ndër vendet më të dobta. Fatkeqësisht në këtë renditje ka ndikuar edhe punësimin në baza partijake dhe familjare, e sidomos në komunën e Podujevës, ku kjo është më e theksuar. Se siç e dim, i ndejemi ndër komunat më të dobta në tërë territorin e Kosovës me një mesatare rreth 2.5, që do thotë është shumë e dobët, as pak për të krenuar me të, dhe kemi shumë të punësuar në baza partijake familjare me arsimim të ulët, fillor dhe të mesëm, ku ka shumë student cilët kanë përfunduar bachelor dhe masterin e cilët rrinë në shtëpi apo punojnë diku në kafeve. Kjo është me të vërtetë për të orkes, po fjala do të punojë për ndërtimin e një infrastrukture të qëndrueshme ligjore dhe profesionale me qëllim të edukimit dhe arsimimit të brezave të rinj në Republikën e Kosovës, si shtylla kryesore në formimin e personalitetit të shëndosh të armërisë kosovare. Pra, depolitizimi dhe pavarësimi i sistemit arsimor para universitar dhe atij universitar është synim kryesor për zhvillimin e sistemit arsimor cilësor dhe të pastër. Fjala do të punojë që arsimi para universitar në Kosovë të fuqizohet me komponentën edukative, si komponentë domosdoshme në ndërtimin e integritetit të shëndosh të brezave të rinj. Arsimi parashkollor, fillor dhe i mesëm si pjesë arsimit para universitar duhet reformuar dhe në kurrikulat e tyre duhet përfshirë komponentën edukative. Komponenta edukative si pjesë e kurrikulumeve në plan programin e arsimit parashkollor, fillor dhe të mesëm duhet të jetë konform kurrikulumeve arsimore në sistemin arsimor të vendeve të Bashkimit Evropian. Komponenta edukative është faktor më rëndësishëm në parandalimin dhe eliminimin e shumë dukurive negative tashmë të përhapura në shkallë të lartë, fatkeqësisht si vrasjet, dhuna në forma të ndryshme, substancat narkotike, alkooli, dohani, amoraliteti. Faktor më rëndësishëm në sigurimin e nxënësve gjithashtu luan edhe infrastruktura rrugore, që për shumë nxënës ende ekziston shkalla e lartë e rrezikshmërisë, e veçanërisht në zonat afër rrugëve magjistrale. Kështu që ndërtimi i një infrastrukture rrugore me trotuare të mbrojtura me bariera fizike është i domosdoshëm për sigurinë e nxënësve me shumë në zona afër rrugëve magjistrale. Gjithashtu vlen të theksohet që ka dhe mungesë të shenjave të komunikacionit afër këtyre shkollave, gjë që partia Fjala do të bën në momentin që do të qeverisë. Fjala do të punojë që arsimi universitar përveç se të ketë një infrastrukturë të qëndrueshme ligjore dhe profesionale, pra do të punojë edhe në eliminimin e nepotizmit dhe të depolitizimin e universitetit. Studentët janë shtylla shëndosh dhe intelektuale e Kosovës. Atyre duhet ofruar inkurajim për studimet e tyre, ndërsa pas përfundimit të studimeve duhet ofruar alternativë dhe mundësi të reja për punësim dinjitoz, e që fatkeqësisht sot mbi 50% studentëve të vetëm të ardhmen shohin ikjen nga Kosova.
Ndër pika kryesore kemi edhe rimekëmbjen e shëndetësisë kosovare, me qëllim të rimekëmbjes së shëndetësisë kosovare, fjala do të punojë në riorganizimin infrastrukturor, ligjor dhe profesional të sistemit shëndetësor, rritjen e buxhetit për tërë sistemin shëndetësor, mbrojtjen e shëndetit publik, riorganizimin dhe përmirësimin e menaxhimit të institucioneve shtetërore, mbrojtjen dhe ngritjen e integritetit të personelit shëndetësor, rritjen e performancës së personelit shëndetësor, avancimin, trajnimin, edukimin vazhdueshëm të profesional të personelit shëndetësor, transparencën dhe llogaridhënien, respektimin e të drejtave të pacientit, rritjen e bashkëpunimit shëndetësor në nivel ndërkombëtar me qëllim të rimekëmbjes së shëndetësisë kosovare. Pika e fundit që dua të ndalem është miqënia sociale. Fjala do të punoj për trajtimin e të gjitha problemeve sociale me shkallë më të lartë të përgjegjësisë dhe të drejtësisë. Do të zhvilloj politika sociale me qëllim të uljes së kostos jetësore për të gjithë qytetarët e Kosovës, duke zvogëluar taksat tatimore për produktet ushqimore esenciale, duke zvogëluar taksat tatimore për pronën e qytetarit. Në sistemin pensional do të zhvilloj reformim ku përfshihen pensionet bazike. Asistenca sociale do të realizohet në mënyrë të drejtë dhe parimore për të gjithë. Dhe për fund do të rrugëtet keni ndonjë porosi, ndonjë diçka tjetër, pasi jeni kandidat nga Partia Fjalë, jeni dhe kryetari i Degës në Podije, është një parti, si thash në fillim të kësaj bisede, është një parti e re, dhe jeni natyrisht magjistri i ekonomisë, njëri pra kandidat për deputet për zgjedhjen e 1 qershorit për Kuvendin e Kosovës nga kjo parti Fjala. Cili është mesazhi apo porosia juaj? Porosia jonë që pasi parti që marrën pjesë për herë të parë në këtë zgjedhje, i ftoj të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës që me datën 1 qershor të dalin masovikisht dhe ta votojnë, ta prekrojnë partinë Fjala me numër 29 për një të ardhmen më të mirë të vendit. Atëherë unë ju falenderoj për ftesën edhe një herë dhe gjithë dëgjuesit i falenderoj për dëgjimin. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ditën e mirë. Gjithë të dashur, përfundon bisedën me kryetarin e partisë Fjala Dega në Podije për ndryshën magjistrin e ekonomisë Xheldet Maloku, njëri kandidat për deputet për zgjedhjen e 1 qershorit për Kuvendin e Kosovës. Ju përshëndesim, lëmë në shoqërinë me tutje me Radio Lapin, qëndrojmë me teje, pra dhe vazhdojmë me tutje, do të dëgjojmë muzikë, publicitet, në orën 18 kemi lajmet.